Si që dini edhe vetë, ekziston një disponim gjithë një në rritjet e qytetarët tonë në Kosovë për një fillim të ri. Edhe në brenda Partisë Demokratike të Kosovës, në fakt, askush menë shumë se ne nuk e ndinë këtë momentum. Gjithë një me shumë njerës për i bashkohen Partisë Demokratike të Kosovës. Si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, kam intensifikuar angazhimin tim dhe partisë që drejtoj për një frym të re të rritjes së transparencës. Ne jemi të përkushtuar ndaj rritjes së transparencës, përkushtimit dhe përgjegjësisë para qytetarëve tonë. Për më tepër, jam i vendosur për fuqizimin e grave në përgjegjësitë në institucionet tona, në edhe në kohë edhe në partinë tonë. Pa rolin e grave, pa fuqizimin e rolit grave, pa marrin e përgjegjësisë së grave, nuk mund të kemi as integrim suksesshëm euroatlantik, as transformim të fuqishëm ekonomik në reforma të cilet i duhet Kosovës dhe do të ndërmerën në Republikën e Kosovës. Si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, e kam ndjekur punën e Arbana Gjarës si gazetare. Para se të tokoja atë, bash në të, dikë që kujdeset thellësisht për vendin e vetë, qytetarët e vetë. E pash se ishte e përkushtuar në përmirësimin e vendit tonë dhe në të mirën e gjithë qytetarëve tonë. Pasi që takova Arbanën disa herë, unë u impresionova edhe më shumë për vetë faktin se ajo nuk është vetëm një fituse e një çmimi të rëndësishëm ndërkombëtar për gazetari dhe shumë çmimeve tjera, po një jetën ku ajo është edhe një menaxhere, ishte edhe një menaxhere e suksesshme duke drejtuar mbi 100 vet. E kam ftuar Arbanën që të ndaj me ne për kushtimin e saj, mbi të gjitha vendosmërinë e saj për Kosovën, vendin tonë, brenda sistemit tonë politik, si një antare e Partisë Demokratike të Kosovës. Prandaj sot po duam ju falenderu gjithë atyre që më kanë qëndruar afër, që bashkarisht kemi hecë në tema ju shumë të lehta, gjithë e dini që kemi shkru për një Kosovë, për transparencë qeverisë, partive politike, edhe njëri prej tyre është edhe partia që prej sot e tutje do të jenë pjesë e saj. Unë kam vendos të ndryshoj prej qenit gazetare, njëtit zë, mirë po nga mbrenda. Gjdo ditë jënë balafaqu me kërkesat shumë të atë qytetarve për problemet të mdoje me cilat balafaqohen ato. Pse do të mpytni, pse kam vendos të futëm në këtë parti? Është kjo parti e cila më premtoj hapsirë. Ka marrë pa asë një kusht. E dini me heret kur ka ndodhë adërime tjera, dhe më thënë asë një kusht, më është premtu hapsira kauzat e mija, personale, edhe tonat, cilat i kom bo si gazetare, do të vazhdoj mbrenda kësaj partije. Unë du me ju falendru gjithë juve, mirë po dhe familjen time, e cila është sakrifiku. Nuk e ka pas letë të më qëndroj ofër, bashortin tim, prind të mirë, mirë po dhe fëmijët e mi, cilët kanë kalu në për trauma jo të pakta, e dini edhe kërcnime cilat ka marë vazhdimisht. Kom pas mundësi edhe di që ka pas rastet e tjera kur jënë shfrytzu edhe këto rrethana me ikë prej Kosovës, unë s'du me ikë prej Kosovës, më kanë shkru shumë organizatat huja, a dën me të evaku pas kërcnimeve që ke marë jo, du me vazhdu me qëndru në këtë vend edhe me rritë fëmijët e mi këto. Qka në mbetet se cilit prej nesh është ftyra jonë? Kështu që po ju premtoj që kam e vazhdu me dinjitet me punu para se të më kryqëzoni, jepni hapsin për me pa që kam e qenë zoni i qytetarëve të Kosovës. Gjitha shkrimet i keni online, asnjë nuk është fshi. Unë vazhdoj me qëndru prapa shkrimeve që kam bë, edhe kam e vazhdu me qëndru kritikuese edhe mbrenda partisë. Kjo është hapësira që është premtu që kam e pasë mbrenda partisë. Mund është me mi qita ato postimet cilat i pas në afshi, me i prezentu, nuk asë një prej postimit tim, vazhdoj me qëndru prapa gjitha shkrimeve cilat i kom thonë djeri me tash, Zoti Veseli është aj i cilim ka kërku tjem ajo që kam qenë jashtë edhe mbrenda. Asë një pozit, është ofru vetëm hapsira
për me qenë ajo që kanë jashtë. Do më thë, nuk kemi negociu, nuk është kjo punë negociimi, e thash, nuk ka pas kërkesa as për pozita, as për nuk do t'jem në listë për me kërku vota, ka me ardhë me provu me bon ndryshimin prej mbrenda. Pjes një borë që shuarë o premtu, më falni. Me zonën gjara, krejt biseda që kej kemi pas, as njës t'ka bëj me fatin personal, as nuk ka kërku, as nuk ka pranu të flitet. Ajo që farë kërkon zonja gjara, dhe që farë kërkojnë atë qytetarët e Kosovës, është një Kosovë me fuqishme në respektimin e ligjit, një Kosovë me zhvilluar e ekonomikisht dhe një Kosovë që i bën qytetarët e vetë krenare, as pak i inferior dhe i gjdo identiteti aj i botës civilizuar. Pa që nuk i kom shias në e kështem, na këni po që i këna i Në ku jep një hapsir e devet godzimshme. Pa ndirë shumë së kështë. Pa ndirë shumë. Dhe jenit shumë suksese.